Mirë nëma zonë e zëtni, sonte natyrisht që do të flasim për punën e negociatave anti-amerikanizmit dhe amerikanizmit në Kosovë. Do të flasim për rolin e opozitës në ketë këtë proces që si që duket për shkën drejt fundit, edhe pse ko paskoj për japën indikacione nga qeveria e Kosovës që në fakt qeveria nuk është e gatshme me shku drejt fundit. E komenu kush duhet me konë nga opozita për këtë tim, edhe nuk ka asni njeri ma kompetent në opozitën e Kosovës, nga gjitha partit, sësa personi që konftu sonte, ka qenë ambasadore në OKB dhe në Washington e Kosovës, ajo është zonja Vlora Qtaku. Staku, mirë mama, mirë se erdhe në java sonë të meronë. Mirë mama dhe mirë si u gjeran, falim dhe shumë për ftesën. Êshtë knacimet pas në kaq, për ko kaq shkurt për herën e dytë, po kësa e radhe me shkas. Falim dhe shumë, shpresoj që dhe hera par ka qenë me shkas. Jo, hera par ka qenë, një qef jemi ka matë shumë me pas një diskutim veç me ty për politikën. Shpresoj që të kam përmbush pritjet. Eventivisht, plet njerëz më kanë komentu dhe kanë thonë, qysh ka mundësi që ti me Vlorën ka luta që mirë në diskutim. Bile dhe na, pa të mvrejt në fund. Është e vërtet, po diskursi publik në Kosovë është te i moase nga rkum edhe ndonjëherë edhe mediumet, nuk po synoj ti, Sulmuaj, mirë po, synojnë të nxjerrin vetëm ato, si themi, titujt më skandaloz, më nxec, më provokues. Në ndërkohë që shumë prej nesh mund të mos pajtohemi për shumë çka, po ka gjëra rreth së cilave kemi pajtueshmëri. Kështu që edhe me ty mund të pajtohem me disa gjëra dhe nuk pajtohemi me disa tjera. Po, atë natë, u pajtum për shumicën. Për shumë senë. Edhe që shumë tash një ditë, tash erë dita mja bol like, Vlora, që ta ku të pas një vrejtje në Facebook ke kjo. Po, e kom po, e kom po. Jo, më kujtohet për çka ka qenë. E kur jemi të titujt, e ke prodhu një titull interesant. Qitaku 2 pika, me Kurtin spajtojemi për thuaj se për asgjë, por në raport me Serbin nuk duam që të dështoj. E pa për që me u konë kjo për e opozitës aktuale? Thënë të drejtën, kjo do duhet ishte natyrshme. Edhe nuk do duhet të përbën të lajmë që një eksponent i loart i opozitës i dëshiron suksesin kryeministrit. Kryeministri i Kosovës, kur ulet në Bruxelles, në Washington, në Paris, ai e përfaqëson Kosovën, përfaqëson edhe mua, edhe të tjerët që ndoshta nuk kemi votuar për të. Mirë po suksesi i kryeministrit Kurti në politikën e jashtme, e posaçërisht suksesi i kryeministrit në raport me Serbin, është sukses i të gjithë neve. Unë dua që kryeministri Kurti të ketë sukses në dialog dhe unë do të japë ndihmën time për atë sa mundem, ku të mundem. Unë dua të debatoj me kryeministrin për shumë çështje tjera, dua të debatoj për faktin që tash e sa javë nuk kemi ministër të shëndetësisë, dua të debatoj për listat e pritjeve për të bërë një rezonancë magnetike në QKUK, apo për të vendosur stend e kështu me radhë. Ka shumë çështje rreth cilave dua të diskutoj për çmimin e energjisë, për inflacionin, po kur vje puna tek shtetësia, kur vje puna tek fuqizimi i subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, kur vje puna tek ballafaqimi i ynë me Serbinë, këto nuk ka ne edhe ata. Jemi bashk. Edhe unë i dëshiroj sukses, e di që nuk është e lehtë. Edhe po shpresoj që kryeministri ta ketë kuptuar sa e pakëndshme është ajo përballje edhe ajo tavolinë, sepse shpeshherë ke shumë të drejtë, edhe shpeshherë rezultatet jo domosdoshmërisht reflektojnë investimin edhe punën edhe angazhimin, mirë po e rëndësishme është që të shohet procesi për para edhe unë shpresoj që në këtë përballje, e cila, si që thash, është e pakëndshme dhe jo e lehtë, të dalim fitimtarë, se kur fiton kryeministri, fiton Kosova në këtë rast. Deklarata shumë të forta dhe të papritshme për bes, pavarësisht që ti po i thonë në mënyrë shumë normale dhe po më vrenjë që mi ki shumë të sinqerta a bëri vërtet e kam, nuk. Po, a ka qenë kryeministri kështu me juve, kur
ti ke qenë për shembull ambasadore, kur ti ke qenë e përfshime në këto procese që tash është kryeministri? Fatkeqësisht jo. Fatkeqësisht kryeministri nuk ka qenë i till, fatkeqësisht në Kosovë për një kohë shumë gjatë rënë me një leci të padurushme, janë thonë fjalë shumë të mëdha. Njerës janë qujtë tradhtarë, veç pëse po ullën në një tavolinë me palën sërbe, janë qujtë përbuzës, shkels të luftës, të vuajtjeve. Kryeministri sot në madje ka dhënë edhe deklarata tipit nuk do t'ulen pa na njohur, nuk do t'ulen pa na kërkuar falje, e kështu me radhë. Mirë po, detyra jonë si subjekte politike është gjithmonë të sinojmë, të qojmë shoqërin, edhe debatin, edhe diskursin një hapë për para. Tash, veç pse Albin Kurti na ka thonë neve tradhtar, kjo nuk do të thotë që ne duhet të riciklojmë ato modele të opozitëbërjes. Për dallim prej kryeministrit që nuk ka qenë në qeveri, ne kemi qenë. Edhe ne e dim si është të jesh në atë karrikë, në atë tavolinë. Edhe unë nuk do doja asnjëherë që në Kosovë të përsëriten ato debate. Unë mendoj që kryeministri është duke bërë gabime në hapa, në dialog. Mirë po, nuk mendoj që kryeministri Kosovës është tradhtar. Në momentin që unë i them kryeministri diçka të tillë, unë duhet të kem një bazë ku mbështetem, edhe unë duhet të shkoj në prokurori, sepse tradhtia është në vepër penale, është shkelje e rëndë. Po unë jam e shqetësuar rënd, sepse edhe mbram kishim disa deklarata shqetësuse, unë edhe nga departamenti i shtetit, nga alatët tonë tradicional. Kryeministri është sovranist, edhe unë e kuptoj që për të është edhe ideologjike qasja ti edhe në raport me aleatët edhe me botën në përgjithësi. Mirë po, kur t'jesh kryeministër, do t'jesh edhe realist, edhe pragmatik. Ne nuk guxojmë të humbim me qëtë edhe aleatët tanë. Amerika nuk nga ka borgjë, se ka një keq kuptim të madh rënë në Kosovë, jo veç të qeveria, po kështu në përgjithësi, njerëz mendojnë që Amerika ka një lloj borgji ndaj Kosovës, që duhet me çdo kusht me na mbrojt, me çdo kusht me na qëndru mbrapa. Jo, nuk ka asnjë borgj. Ne kemi mbet peng, ne në Kosovë, kemi mbet peng i bot kuptimeve të cilat janë farktuar në ne në vitin 1999. Edhe ne mendojmë që bota e sheh rajonin, Ballkanin, Kosovën dhe Serbinë me thjerëzat e vitit 1999. Që do të thotë, Kosovën e shohin si viktim, edhe Serbinë si agresor, si okupues, pushtues. Jo, bota nuk na sheh të tillë. Amerika nuk na shet të tillë, Evropa nuk na shet të tillë. Kur ata e shohin Kosovën sot, ata e shohin një shtet të pavarur, sovran, një ndër demokracitë më vibrante në rajon. Kur e shohin Serbinë, e shohin një vend problematik, mirë po potencialisht partner. Mos harroni që Gjermania, për shembull, ka investime shumë të mëdha në Serbi. Edhe kapital privat, edhe biznese private. Para pak javësh ishte në Beograd një delegacion shumë i lartë dhe shumë i gjërë i bizneseve amerikane. Pra, nuk na shohin me thjerëzat e para 23-4 vitësh. Na shohin si dy shtete që kanë telashe me zveti dhe të cilat telashe duhet zgjedhur në tavolin të bisedimeve. E tash, ashtë kjo e drejtë. A është ferë, kështu me folë ma. Jeta nuk është ferë, kryesisht. Po, ne duhet të mundohemi të maksimalizojmë pozicionin tonë. Mira, e që raport jonë me Amerikën? A eksista një farë, po di asë që shme qujtë një farë, sindrome nanizmit në kuptimin që na e shojnë vetën si një farë fëmije për balë Amerikës që ata duhet më kujdes për neve. Për shamu, kom dëgju storje që më të kaljumën, Amerikanët jo në anku që kanë thonë
problemin pe kemi që kur po shkojmë në Serbi, ata kanë 500.000 propozime. Kur vim të liderët në Kosovë, thonë që është thani jo. Mos valë që të farë dembelije në të mendum të politikave, këna bona vetë, të jalonë në Amerikës me menu për neve, një kohë gjatë. Kjo nuk është tërsisht ashtu si që po e thoni ju, apo si që mendojnë disa. Unë kam pas, edhe para se t'jem ambasadore, kam qenë kontaktit vazhdueshme, edhe me ambasadorët këtu, por edhe me administratat e ndryshme në Washington, dhe jo gjithherë jemi pajtuar. Ka pasur momente kur nuk kemi qenë në të njëjtën vijë, kemi pasur mendime të ndryshme. Ndonjëherë kemi, si themi, opsioni ynë ka fituar, ndonjëherë ai aleatëve. Mirë po ne jemi përkujdesur që këto diskutime t'i mbajmë brenda zyrës. Sepse kjo është natyra e komunikimit politik dhe diplomatik me atë që e konsideron aleatin kryesor. Edhe Ron, dëgjo, nuk është marrë me pas aleat për kundrazi, është vlerë, është fuqi, edhe shtete si Japonia, që është super fuqi, do thoja unë, edhe ekonomike, edhe në fushën e inovacionit e kështu me radhë, të në kohën e potencion që e ka aleat dhe garantues shëban Korea e Jugut, të në kohën, edhe ajo një super fuqi në vete, tër kohën e potencion, Izraeli, madje edhe Gjermania, nuk e ka, dhe më thënë, nuk kemi nevoj me undi inferior, për kundrazi është vlerë me pas aleat. Sot jetojmë në vitin 2022, dhe koncepti i sovranitetit sot dalon shumë nga sovraniteti i shekujve të kaluar. Sot jetojmë në kohën e ndërvarsis. Jetojmë në kohën kur aleancat janë formësuar, institucionalizuar dhe strukturuar. Sot vendet antare të bashkimit evropian e kanë sovranitetin e ndarë, si të themi, në shumë pika të cilat për ne si Kosovë do të konsideroheshin jetike, për shembull kufit e Shengenit, të zonës Shengen, janë përgjithsi e ndarë e vendeve antare. Kështu që ne nuk kemi nevojë mua undi të cungum, për kundrazi ne duhet të ndihemi të fuqizuar kur prapa vetës në vendime të natyrës strategjike kemi një aleat dhe një garantues të fortë, siç është SBA-ja. Po, nuk mendoj që ka dikush që spajtohet. Po çe po konkretizojmë, nëse regjia ndihmon me vendos çka ka thonë ambasadori amerikan së fundmi në Kosovë, jo, tjetërën. Kjo është ambasadori i Serbisë në Amerikë, po më duhet do më thonë të filloj urgentisht negociatat për asociacionin. Kjo nuk është risi. Nuk ka një njëri në Kosovë që nuk thot që asociacionin është i keqë, përfshi edhe opozitën, apo jo? Dhe gjo. Ta shtu i kur të vjenë ty që kjo kërkes, që shë adaptan në krej që ata që t'ingloj shumë bukur që i kalë të dove te, që me pas aleat është mirë, kur aleati të lypë diçka që shtu, që ti din që shumë keqë? Jo, jo, tash... Mos valë nuk i kina bindë aleatat që kjo është shumë keqë? Jo, asociacioni në vetë vete nuk është shumë keqë. Qëfare do tjetë asociacioni është ajo qëfare bën dalimin. Nëse asociacioni i komunave me shumicë sërbe themelohet bazuar në rekomandimet e vendimit të gjykatës kushtetuese, ne nuk kemi asë një loj arsye që të ndihemi asë të friksuar, asë të cënuar. Besoran, askush nga bashkësia ndërkombëtare, jo, se bashkësia ndërkombëtare është koncept shumë i gjon, po askush në BE e në SBA nuk dënë të ripërsëris në Kosovë opsionet për të mos ju thënë dështuar, apo opsionet që ju kanë sjellë shumë kokëqarje në rajon. Ki fjallën për Bosnën. E kam fjallën për Bosnën. Dhe janë shumë të kujdesshëm në këtë çështje, dhe për këtë arsye nuk ka pas as rezistencë nga ana e Bashkimit Evropian atëherë, kur në marrëveshje për asociacionin është fut një pikë veçantë që ky tekst do të dërgohet për rishikim
në gjykatën kushtetuese. Që në fakt shumë pak po përmendet edhe nga pushteti aktual. Sa ajo është shumë argument i fort në favor të Kosovës. Do duhet të përmendi, është pjesë e marrëveshjes. E marrëveshjes, Serbia ka nënshkruar që duhet gjykata kushtetuese me dhomën. Pikrisht, pikrisht, dhe ne duhet të insistojmë në zbatimin e plot të marrëveshjes. Të marrëveshjes, dhe marrëveshja thotë që teksti dërgohet në gjykatë dhe varësisht nga rekomandimi i gjykatës, pastaj bëhen hapat e mëtejnë. Kështu që shëgohat në këtë rast, edhe me këtë thirrje, po kërkojnë nga ne që të bëhemi të përgjegjshëm. Si që thash, ata nuk na shohin si fëmijë, për kundrazi na shohin si një shtet të pavarur dhe demokratik. Është shumë interesant, Ron, ndoshta distanca për një kohë shumë gjatë, bashkëbisedues kryesori kum pas amerikant, jo kosovarët, ose të tjerët, domethënë, edhe se cili që e takon, qoftë ish, si të themi, zyrtar, qoftë zyrtar të tanishëm, se cili flet me admirim për rezultatet e mëdha që ka shënu Kosova në pjekurinë e saj politike dhe demokratike, këtu ka ndrim të pushteteve pa asnjë lloj drame, zgjedhjet mbahen shumë mirë. Për kundër, si të themi, klimës në rajon, në Kosovë, pejsoazhi mediatik është shumë, si të themi, i larmishëm, skontrollohet, po ashtu edhe shoqëria civile, kështu që këtu janë vlera për një demokraci të re. Dhe SBA, thot, po ju jeni vend i pavarur sovran dhe ju keni detyrime të cilat duhet t'i përmbushni. Mire, që është duhet me bo asociacionin na? Bazuar në rekomandimin e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese, në gatin se cilën pik e ka sfiduat. Edhe në regullë është, pa jo është në bibaz, vetëm e me, dhe më thonë, vendimi gjykatës kushtetuese duhet jetë udhërëfys për hartimin e statutit të asociacionit. O, aty për shamull, thuhet në vendim gjykatës kushtetuese zban me konë një etnike, zban me konë pushteti tretë ekzekutiv, qka kërkohet ekskluzivisht për sërbëve, për ndryshë për ata se dojnë asociacionit. Në asmilom ja ofru një asociacion që ata se dojnë, së ajo sështë negociat. Po, detyra jonë është të përmbushim... Me shku me një propozim. Detyra jonë është të përmbushim obligime tona. Dhe obligimi ynë është marë në Bruxelles, dhe kemi një vendim të gjykatës dhe mbi bazën atij vendimi ta përgatisim ofertën tonë. Dëgjojmë këtë Serbia nuk e ka. Ai çka kish me thon dronë kushtetutën, se ka thon 2-3 herë. Po nëse nuk duhet me pas si të pandryshueshme kushtetutën, nëse ka nevojë me zbatu marrveshën, duhet me ndryshu kushtetutën. Do të thon gjykata kushtetuese duke u bazuar në kushtetutën, do ka thon se kjo marrveshje nuk është në përputhje me kushtetutën në këto pika. Nëse kish tashtit, nëse himna në çet lojë, ka shumë shansa që kërkesa e dytë masaj ka me qenë ndryshon e tash kushtetuta. Jo, ajo pastaj nuk është pjesë e marrëveshjes, ajo është vetëm kërkes. Tash kërkesa mund të ketë pa fund dhe të lloj-llojshme, mirë po nuk është obligim që e ka marrë Kosova. Obligimi që e ka marrë Kosova është që të themeloj asociacionin bazuar në vendimin e gjykatës kushtetuese. Të tjerat kërkesat ne nuk mund të vëmë kufia, unë mund të kërkoj me shku në hanë, për shembull, po është e paarritshme. Kështu që ne vetëm duhet të tregojmë i serios, të përgjegjshëm, të mos shfaqim arrogancë, së paku jo në komunikimin publik. Askush nuk është i vetmjaftueshëm. Kryeministri vazhdimisht ka thonë që unë s'moj me menu për jetën politike në Kosovë pa aleata. Disa herë ka thonë, s'di pse po e bëni këtë pyetje. Po, fatkeqësisht, Ron, ka demonstruar me vepra të kundërtën, sepse askush në Washington, as në Berlin, nuk ka kohë na i dëgju fjalimet. Ata na i lexojnë vendimet. Edhe vendimet që i ka marrë kryeministri, posaçërisht në dialog, e posaçërisht kjo me targat, është në kundërshtim me këshillat shumë dashamirëse, po të thoja unë, dhe posaçërisht nga shëboat, për ta shtyrë përkohësisht, jo pafundësisht, përkohësisht... Ta shtërbohemi objektiv. Shëboat nga ka kërku 2 muaj me ushty vendimi, ndonë se ka thonë atëherë, që na e kuptojmë edhe nëse nuk e shtyjmë Kosova për 2 muaj, po e kuptojmë se është të e zbatu një marveshjë që tashma është në fuqi. Kërkush nuk tha që Kosova nuk ka të drejtë.
Pikresht. Mirë po. E, ja dham edhe 2 muaj, Shobaja tregoi që nuk qenë ka aft me zgjidh problemin me Serbin për 2 muaj. Serbis po duhet tash na mja kriju një komoditet të negocimit, pra se kjo është poenta, pse kryeministri refuzon, është se nëse japim edhe 10 muaj, Vučić rrin rahat edhe 10 muaj tjera, ndërkohë që bën hajgare me neve me veriu në tjerë. Këto 10 muaj ran, nuk i pen për targat. Po mi zgjidh probleme tjera. Pikresht. E pse mi adhon komoditetin Serbis, pse mos me e sfidu? Sepse ne kemi nevoj më shumë për atë marveshje se sa Serbia. Serbia me mujt, pa funsesht, miret me targa, me letrat bardha, me qështje teknike, pa qene detyruar që ta adresoj, si themi, elefantin e madh në dhomë. Edhe si që thash, unë nuk po them që në botën ideale do duhej të dukej kështu. Mirë po, pas agresionit të pa provokuar të Rusis në Ukrajinë, e kemi një kontekst të ri geopolitik, i cili për Kosovën është shumë i favorshëm. Dhe ky kontekst geopolitik është jashtë kontrollit tonë, nuk e dim edhe sa të zgjat kjo harmoni brenda familjes evropiane, po am para pak ditësh, disa cikrimen mes Francës dhe Italisë. Ne nuk e dim edhe sa ko të zgjat kjo unitet transatlantik. Unë nuk muaj men. Në fakt, do shta ka qenë periuda me njëherë pas 11 shtatorit, kur ka pas një unitet shumë të madhë, shëba, bëje. Mirë po, që nga atëherë, deri më tash, unë nuk mbaj me një kohë kur ka pas ka të shumë sinergji, bashkëpunim, mes dy qendrave, Brukseli dhe Washingtoni, dhe kjo është një moment ideal për ne. Rusia është tërsisht e izoluar. Dhe pa një Rusi të fort, Serbia është shumë ma e dopt në tavolinën e bisedimeve. A ma s'po duket kështu? Se ma shumë pja ngojnë qefet Serbis, apo jo? Ran. Dhe gjona, kemi dëshirë me po, jo me po krejt filmin, po veç sekuencat mi po. Hajde e shojmë krejt filmin. Hajde. Serbia është bombardu. Po. Do më thonë, jo shumë ati. Vish para asaj, ka tentu me bëgjë në cetë. Po, po, po. A din sa, shtetet sa, po, kam bojnë bo, okay. Genocide dhe nuk... Pe pranoj argumenti. Thonë, është bombardu. Okej. Okay. Kemi hy në proces negocimi, Kosova e ka fitu pavarësin. Na e kemi fitu. Ne, pas 5 vitesh, e kemi hek mbikëqyrje ndërkombëtare, dhe kjo një e arritur shpeshere nën vlefësuar. Po, unë e kom qenë vetë vendosje kur kena menu që kur s'ka më hek mbikëqyrje ndërkombëtare. Dhe ja, është pas 5 vitesh, ndonë se pritjet... 5 a 3? 5, nëse se ka poj, 2012, ndonë as 5 vjetë. 4 vjetë. Në më thonë, është largu mbikëqyrja ndërkombëtare. Kemi fitu në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Këto të gjitha janë fitore të Kosovës. Kështu që nuk kisha me thonë, edhe në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Që ja po e shpalos këto për herë të parë një detaj. Unë kam qenë në Washington bashkë me atëherë kryeministrin Thaçi, kur është shpallë vendimi në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, na ka prit tash presidenti, atëherë zëvendës presidenti Biden. Edhe arsyeja pse është aranzhuar vizita rreth datës, ka qenë se ne, ndonë se ne besonim në të drejtën tonë, me gjithat nuk ishim shumë të sigurt në verdiktin, se ata janë me gjithat gjyqtar, me integritet, pa ndikim. Edhe në çfarë do lloj rrethone, vlerësuam bashkarisht, edhe me aleatët tanë, që është mirë të jemi në Washington, që kemi një takim dhe dalim me një deklaratë në mbështetje të Kosovës, çfarë do qoftë epilogu. Fatmirësisht, që ta them shumë sinqeresht, vendimi i gjykatës ishte edhe më i fuqishëm se që kemi pritur ne. Nuk kishte asnjë lloj dy kuptimësie, ishte i qartë.
se këto vendimet e gjykatave ndërkombëtare din me qenë, si themi, si thejnë anglisht, yes but. Po, por. E si të ka një por, mbyllet, ishte pa por, ishte e qartë. Edhe ne ishim në Washington, edhe takuam zavens presidentin, sekretarën e shtetit, etjera, etjera, dhe po i them, kryeministit thash, ndoshta kishin mirë me shku me taku edhe këtë ekipin që e ka përfacu SBA në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, që ka argumentuar në favorin ton. Edhe kemi shku rën, kanë qenë, nuk e di, 40-50 veta, të cilët, top jurista, të cilët kanë punuar çdo ditë për të argumentuar legitimitetin edhe legalitetin e aktit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Edhe kur kemi hyrë ne atë aty, ka qenë fest. Fest, sikur me hi, nuk po di, me një lokal këtu në Prishtinë mas shpalljes së pavarësisë. Fest. Kështu që përdu me thonë, ata vazhdimisht kanë punu për ne edhe sot. Ju mendoni që njohjet që ne sot i kemi, janë rezultat i aftësi son bince, me qka imponohet Kosova në një tavolin? Ti mund t'jesh një folsi mirë, mund t'jesh një debatusi mirë, mirë po në politik të jashtë me vendimet mirën nga të tjera konsiderata. Kryesisht nga interesi. E interesi mund t'jetë ekonomik, politik, diplomatik, etjera, etjera. Mirë, a mundësh me kujtu një rast kur na i kena thonë jo aladve, na i situatë kur ti ose ke qenë ambasadore ose në na i rrethon tjetër në qeverit ku ke qenë, ku i kena thonë jo aladve tonë dhe ata ka ndryshu mendimin për të shka? Po. A mundësh me na ka udhëzumë? Edhe nuk ka qenë, nuk është vetëm një... Një, dy, sa dush? Nuk është vetëm një rast, ka pasë... Po më interesant kështu me ma konkretizu qësh do këtë, kërë i keni thonë zbanë diçka dhe subot. Ja, për shambull, që po ja, se dë gjohë disa gjana jenë edhe e kuptaj, po diçka që më nëshme klasifikuara edhe do të ofën të është amas. Në të ardhëmën. Në të ardhëmën, po për shambull, që një diçka që është editur, edhe për cilën mund bisedoni edhe me, se personajët tash janë të pensionuar, kështu që sigurisht do të konfirmojnë nëse i pytni. Me njëherë pas shpallje së pavarësis, si të temë, nështë a 2-3 muaj më pas, Serbia kishte zgjedhjet, nuk e di a lokale, a parlamentare, edhe ne na u kërkua që ti lejojmë, ti mbajnë zgjedhjet, me në mënyrën e njëtë si që ka mbajtë vazhdimisht. Edhe ne u thamë ju. Pas të jata erdhen, po kishë me qenë mirë se është i qo Kosova, demokracie re, shtetiri, nuk kishë qenë mirë mi përjashtu sërbë, dy shtetësia është e garantuar me kushtetut. Ne thamë po, këta mund të marim pjesë në zgjedhje, po Serbia nuk mund të organizaj zgjedhje në Kosovë. Edhe pastaj gjetëm një kompromis që ose bëja të bënte administrimin e zgjedhjeve. Po nuk ka qenë lehtë. Kini leju? Jo, kemi leju Serbia të organizoj zgjedhje. Ajo qëfar kemi ofruar ne, ka qenë një kompromis pas insistimit të... Kompromis janë në nivel formal. Jo, nuk është në nivel. Ndalja në zgjedhjeve ka ndodhë në këtë qeveri, edhe referendumit. Jo, referendumit është qështje tjetër edhe absolutisht e drejt absolute, nuk diskutohet, Serbia nuk u zonë të mbaj, ka një dalim të madhë me zgjedhjeve dhe referendumit, po për qështjën e zgjedhjeve, keni parasysh, Serbia ka organizu zgjedhje në Kosovë me komisioner, me ne ato nuk i kemi lejuar, as zgjedhje nuk kemi lejuar vetëm që të bëhen disa pikat të mbledhjes votave, të cilat janë administruar nga OSBE-ja. Po ka pasë edhe shumë raste tjera, cilat presoj me kërë. A është anti-amerikanizëm nëse... Dikush e ka një bindje të vetëm politike, o kryeministër me legitimitet të plot të votave, me thonë, unë nuk pajtona me këta dhe që së mëj me lëshu për kursëse. A e bënd që kjo, një njeri anti-amerikan, a ta eksistën që kjo anti-amerikanizm në Kosovë?
Unë besoj që kryeministri është sovranist, ma shumë se që është anti-amerikan. Mirë po, po ashtu është e vërtit që kryeministri në mënyrë konsistente ka qenë kundër rekomandimeve që kanë orë nga shëbohat. Qoftë nga kjo administrat, qoftë nga jo para. Dëmë thonë kundër Rambujes, kundër procesit atisorit, e tjera, tjera, tjera. Shkjo është pak manipulative, se ka qenë kundër Rambujes, po nuk ka qenë kundër Rambujes vetë si të tilë, po ka qenë kundër Rambujes sepse ka dash diçka ma shumë për Kosovë. Po, Ran, Amerika nuk është McDonald's, as Starbucks, apo kuptan. Se? Jo, po du me thonë, nuk mund është ti me thonë, këtu kundër Amerikës nga krejt e dojmë Amerikën, mi po sa e respektonë si aleatë, sa e respektonë si partnerë, se nuk jena të folë për me marë dhëndër, dikon. A brengosër që keni qëndrimin e njëjt me gjyriqin, për shamë? Jo, unë e kur s'kam qëndrim njëjt. Jo, që, qeveria e Kosovës në thelbë anti-amerikane për shkaktën kaos. Dhe që, edhe këtu kena na një obsesionim shumë të madhë në Kosovë, me qka po thot gjyriqe, qka po thot vuqiqe. Ky është ambasadori i Serbisë në Washington. Po, punë e madhe, dhe më thonë, nuk e kisha, as nuk e kisha trajtu me seriozitet. Ama pse narrativa e opozitës edhe këti jënë të njëjta për këtë qeveri, për shamë? Jo, ne, di që jësë bashkëpunëni, as të e thonë kërkush këtë sa. Jo, kur, as njerë. Po, du me thonë, mu më brengos, shamë, me mu kur pajtonë dë njerëz në Kosovë, a din që ka du të me të brengos, jo që ka thët gjuriqe, që du të me të brengos, që ka thët departamenti i shtetit. Se që ka thët gjuriqe, gjuriqe mu më thot terroriste, më thot punë e madhe. Po që ka thot Departamenti i Shtetit du të me të brengos. A e ke po a që ka thonë Departamenti i Shtetit dje? Për çka e ke? Departamenti i Shtetit dje, këshilltari kryesor i sekretarit Blinken, ka thonë që qeveria amerikane pajtohet me shqetësimet e presidentit të Serbisë. Për torkat. Po, për torkat. Do me thonë, kjo do të nashqetësoj. Dhe nuk është rasti i vetëm. A të shqetësën që e ka shumë të ofertë qëndrimin me Serbinë Amerika? A të shqetësën që Kosova nuk ka lëshu pesa duhet. Jo, mu më shqetësën... Se dhe mu më shqetësën që kjo deklaratë, se më duket që shumë afert me Serbinë. Jo, mu më shqetësën sepse qartazi duket që kryeministri ka dështuar në komunikim me aleatët tanë. A mos fol ka ndodhë që ajo që i them fillim që shumë biznese amerikane, shumë ka Amerika ma shumë interes në Serbi, tash për tash se sa në Kosovë? Jo, une nuk e thash ato. Unë thash që Gjermania ka investime, Amerika nuk ka, po ishte në vizit një delegacion. Një delegacion i rëndësishëm, thë. Po, nëse shohim në veç bon stili, sa i kushton shëbove, mirëmbajtja, investimi që ja për mes MCC-s, të më thonë, për kushtimi Amerikan të Kosovën... A ja, për dhe Serbis për mes MCC-s, ma shumë se Kosovës. Për kok banori... Edhe USAID-i atje ka bëgjetin matë malë se në Kosovë. Po, për kok banori, se nuk matët kjo me matematik të thjeshtëzuar, për kok banori, Kosova është një nga tre përfituesit më të mdhej të asistencës amerikane. Spo, ku tash nështë ta Ukraina e ka ndryshu u balansin, po kemi pasë në pështetjet pa rezervë nga shëbohat, dhe unë nuk shqetsohem për gjuriqin, na jemi jo legjitim, nuk shqetsohem që ka thot gjuriqin. Ne do të shqetsohem i që ka thojnë miqt edhe aleatët tanë. Edhe qartazi, kryeministri ka dështuar në komunikim. Nëse ka të drejt, edhe unë kisha me e pytë kryeministrin, kryeministr, qka është ma e rëndësishme për ju? Targat, apo njohja reciproke? Cila është ma e rëndësishme? Për mu, pa krahasimisht. Njohja reciproke nuk për duke qka me ndodhë. Po, atë ne duhet a kërkojmë. Po, ma drafti Franco-Gjerman, që e mbështetë edhe shëboja, nuk e parashë njohja reciproke. Ron, ne nuk kemi... Në fakt që t'jemë shumë e sinqerte, di që kryeministri e ka takuar kryetarin e PDK-s dhe lidert e tjerë të opozitës, dhe e di që e ka ndarë draftin me ta, krej që farë mund të them, sepse është kërkuar diskrecion edhe unë e kuptaj, se negociatat nuk janë Big Brother, kërkuat një shkall diskrecionin, nuk guxojmë ti dobësojmë pozicionet e negociuset vendit tonë, mirë po, qëfar mund të them me kompetencë sonte, është që draftet që i kemi parë në media nuk janë të vërteta. Po, a kanë elemente? Ka elemente, mirë po, sinqeresht kërkoj mirë kuptimin të ujë, se kryeministrina e ka kërku ne, nuk do duhet të ishim jo korekt, po qëfar kemi parë në media nuk janë drafti që... Njoja reciproke nuk përmendët në asë në draftin e qeverisë që e ka nda me juve.
Unë nuk mund të komentoj, çfarë mund të them është... Në mënyrë eksplicite, jo. Në mënyrë implicite, të thonë që ka me respektu jurisdikcionin e njëna tjetrës e anej e knej, po... Dhe gjo, Ran, në fund fare, kryeministri nuk po arrin me kuptu që bashkëbisedues në procesin e dialogut nuk e ka Vučićin. Vučićin dhe që ka përbollë. Po bashkëbisedues e ka Washingtonin edhe Bruxellin. Edhe me ta duhet mirët vash. Se Serbia nuk është pajtuar me ne, as në Rambuje, as në Vjenë, ndoshta nuk ka me u pajtu as tash. Po ne bashkëbisedues e kemi Washingtonin edhe Bruxellin. Po vëshna, mëtëm të marrë një anë shumë obligime edhe, që Serbia s'ka. Edhe, shumë po ne Atisarin, ne, edhe krejt që tu edhe Rambujen, edhe Atisarin, dhe gjithë shka, që na ka prun që situatë ku duhet me nduru lëj palavre të veriut, ka ardhë për shkak se na kena marrë mënyrë të një anë shme. Po ne kemi fituar vazhdimisht. Ne kemi fituar vazhdimisht. Për kundër... Që një argument është i mirë, po është i vërtit. Po të që ka ndryshu shumë rrethonat, edhe, prej që atë herë mirë po sot rrethonat, sot. Ndoshta para, jo ndoshta, po sigurisht, para 3 vitesh, para 5 vitesh, jo më qëfar, para 1 viti nuk ka qenë kështu. Mirë po, situata, lufta në Ukrajinë e ka përmbys komplet kontekstin geopolitik. Kemi një rilindje të Evropës geopolitike, do thoja, e cila vendimet i merë bazuar në konsiderata politike, jo ekskluzivisht teknike. Dhe ekonomike. Për shambull, mi u dhonë statusi i vendit kandidat Ukrajinës, një vendin luft. Ose së fundi Ndërkone Bosnës... Ndërkoneve as liberalizimi. Kjo vetëm e dëshmon, kjo vetëm e rikonfirmon atë që posa e thash. Dhe ne... pa dashu të amnestoj bëjena, se kjo puna e vizave është, edhe sinqeresht edhe kur takohem me... Shë pa qaf, me diskutu se më vjen me vjen. As besoma edhe kur po takohem me zyrtarët ndryshëm të vendeve antarët të bashkimit evropian, ata po e hapin, unë po të thom, a bën të lutëm mos me diskutu fare. Më njoftoni kur të mirët vendimin. Ne kemi bëhet gjithë shka, gjdo kriter është i përmbushur, nuk ekziston asni arsuetim për ta zhagitur mëtej. Prej Venezuelës deri në Tajvan, udhtojmë pa visa. A ne, qenë kemi problemi, dhënë, kjo është të qarë që konsideratat janë ekskluzivisht politike. Unë e di që Kosova nuk është as Zvicër, as Finland, e di që kemi probleme, po në raport me vendet e rajonit, nëse s'na besoni neve, shihni indekset e ndryshme ndërkombëtare, jemi shumë a mirë. Po është vendim politikë. Po më interesan, qka është dalimi, unë e di qka është, po më interesan ju që shëshini, dalimi juj si PDK në raport me LDK dhe AK kanë shi këti procesi. Thëmë, po më duke që ju me qëllim jeni të e marë një pozicion që kalëzën një diferencë si parti opozitare për këtyne tjerve. Po keni qenë shumë a konstruktiv në krasi me këta tjerë. Tra mu shika do alë të shoh, lëmi ide janë isi me këtë narrativën e tradhtarëve dhe a herojnëve? Se na, ne si PDK, kemi, si me thonë, dialogu është pjesë të trashëgimis ton politike. Për te asaj, ne besojmë që ne duhet të fillojmë të silemi, të ndërtojmë modelin e opozitës shtetë ndërtuese, jo opozitës rënuese. Dhe krejtë që ka kisha me i thonë kryeministrit sot, si nën kryetare e PDK-s, është si mundem me të ndihmu në këtë pikë. Për gjithë shka tjetër. Vlora Çtoku, për thëtë Albin Kurtit, që shmë jo në me të ndihmu? Po, në raport me dialogun, në raport me Serbin, në raport me përmbylljen e këti procesi, pa asë një dyshem, në gjdo gjë tjetër, edhe kom vretjet mdo edhe fundamentale, onë do t'jem oponentja kryesore. Mirë po, vendimet që mund t'i marim sot ose nesër në dialog, janë vendime me cilat do t'jetojnë fëmijët tanë, fëmijët e fëmijëve tanë, edhe mos haro, sa ma shpejt që ta përmbyllim këtë proces, sa ma, dhe gjo, na po flasim që sa për gjendjen në veri e cila fatkecisht është këthyër në pikën zero, sot s'ke atje kontrol, do më thonë nuk ka policë, nuk ka
prokuror, nuk ka gjyqtar, dhe me thonë, sot ndeshje me bo në veri, nuk ke policë që mund vi me raportu rastin. Besaj që ka policë? Po, shumë pak. Shumë, e di sakt, s'po du mi zbulu, numrat e di sakt sot. E pat një vrejtje me vend, ta ju tha keni thonë rune, po thoni rune ato që na e këna arrit, po që ka ju keni arrit është një shpipi letre e cila për 24 orë u shpesh. Thonë, dollën ata policë, ata i hoqëm pet kati, i hoqëm uniformat, i deshën, madje edhe mënyrë simbolike. Dëgjoj, më thonë, po duke që su arrit. Na nuk ja kemi botistin e lojalitetit, si me thonë, emocional atyre njerëzve. Edhe ne nuk i zgjedhim sërbët që jetojnë në Kosovë. Na nuk, dhe më thonë, sërbë në Kosovë janë këta që jetojnë në Kosovë. Palest edhe prokurorët dhe gjukacit kanë qenë një rojat e urës ose grupe tjera dyshume, që na këna pranu me integru në institucionet tona. Për aqë po sa kanë shërbë. Dhe ju këna dhonë më amnisti. Për aqë po, më kujtohet, me vendim. Dhe më thonë, krimin elvi ju këna dhonë amnisti, këna thonë, hini bënu një palec, edhe normal që ajë polici ka me konë, dhe më thonë, janë do kapime që jënë bënë konë dhe më thonë ka policikeq edhe shqiptare, hajde ta shujmë policine, hajde jo. Unë s'po thomë që gjdo gjë ka qene përkryer në kuhën kur kemi qeni. Mirë po, unë po ta kujtoj që kure kemi marrë një qeverin, s'ka pas heq. Nuk ke pas policit Kosovës në kufi, nuk ka pas asë një loj shtrirje. Atje janë organizu zgjedhje, pa, si me thonë, pa stemt Kosovës, pa leqt Kosovës, pa mbikëqyrjet Kosovës, nuk ke pas dora e shtetit Kosovës, nuk ka egzistu në pjesën veriore. Dhe nuk po them që ka që, gjendja gjithmonë në veri ka qenë fragile. Gjithmonë, edhe shumë ma specifike se në pjesë tjera, se ti njëjtë ke pas edhe në Graçanicë, nësë kemi pas, kemi haruna që kemi pas barikada edhe në Graçanicë, edhe në Shtërpës. Ajo mos ndohë. Ajo mos ndohë, sepse në këtë pjesë integrimi ka qenë... Po, mëj me thonë që politika juj ka dhonë efekt në pjesën jugore ku jetojnë sërpë. Po, në veri, absolutisht ka dhonë efekt kundër. Jo, nuk isha me thonë të kundërt. Kundërt? Jo, nuk isha me thonë të kundërt. Ata janë vishën bëhë dhe matë fortë dhe matë ma jo konstruktive dhe ma problematik. Sepse sot askush nuk e kontestan se a duhet të jetë policia e Kosovës në pikën një edhe të rëtën një. Shohim javët në vazhde. Jo, po tash cilë polis... Tash ku shpallën zgjedhjet, ata s'ka në marë pjesë dhe kanë me mënumit e një. Po thëmë nga bashkësia ndërkomtare, se që ka me ndonë Beogradi, pra po thëmë nuk eshtë që të saj vetën. Jo, vishë nëse vendosëm pra barikadat, nga ka në marë matë. Po, unë thëmë që kure kemi marë një qeverin, luft ka qenë, se më përmendet, po Kosova polis fare në pikën ne edhe në pikën 31. A duhet këtë Kosova doganjer fare? Madje, na thonin po në regull është se që e uleksi i krynë këto punë për juve. Edhe ne kemi insistu që Kosova, shteti Kosovës ta këtë prezencën atje. Ti the që nuk danë me diskutu për planin Franko-Gjerman, në kuptimi zdanë mi shpër, mi thonë ato që i ka qenë qeverinë. Unë nuk kam qenë takim, ka qenë kryetari Krasniqi. Po më pëlqen kjo pjekurime. Thonë të vërtetë, do këtë... Nëse ka diçka për çka unë jam krenar shumë për Kosovën, është që ato që i përmendet i maherit, ku bëm pjesë edhe që kjo. Që dhe më thonë, kja një farë pjekurie, me gjitha të, për te i të shamjeve të ramushit, që janë show, kja një farë pjekurie me dit me komuniku, edhe nuk është që s'ka egzistu edhe kur animoziteti ka qenë shumë maj malë, për shambu, kur ka marë pjesë Hashim Thaqi në grupin e unitetit rrugovës, gjaj pa mendume, apo jo? E për te. Në thonë mu bo ata, ose edhe në Rambuje, kur jënë bo bashkë, se kanë qenë armit shumë të fort politikë. Jënë taku për hetë parë. Po, me gjitha të, unë i këmë zgjedhë disa pikat të drafteve që jënë qarkullu, dhe po kam qef mi diskutu si kur të ishim, qka menojnë ana dy për to. Po thëmë që është. Nuk është, që po thëmë që së është. Nuk e di që së është. Po pa pikat kanë elemente. Ta është po më interesant qka është dhe qka së është e pranushme, si me thonë, për politikanë në Kosovë. Dhe pak a shumë... Po kjo qka po shojmë këto, nëse mu i pak me komentu, kjo është kryesisht në... Ska kur gjë konkrete në këtë që po e shojmë këto është... E pëthu që i drafti ka shumë konkrete. Tërsisht në nivel kështu... Parimesh. Vleror, parimesh, po kjo është si me thonë... Së është drafti që shto?
Nuk është. Jo, edhe të lutem, jo shumë mirë, jo, po nuk jam aty lidh detaj. Po kjo arsye më thonë ishte të dëshiroj suksese në jetë. Do unë që shto vash. Okej. Faleminderit shumë. Po edhe unë më edhe unë kur e pash, bëth u shpreha gjëja në mënyrë banale, thash diçka këna hangër na se sa javë kur nëse që kjo e drafti, çka jena për lana për këtë draft, kjo që to këti në nëshkruj edhe unë, se këto janë të bëhet bota me e mirë. Se Miss Universe, kështu. Po, ama, ken disa gjana, që për shambull, a mundet atë pjesën tjetër të propozimit, a që kjo po më interesan vishë të një një shtatë. Dhe me thonë, nëse parashihet që krejt qëto fusha si që janë, ekonomia, shkenca, transporti, marrëdhënie gjyqësore, posta, telekomunikacioni, shëndetësia, kultura, sporti, mjedisi, mbrojtja dhe fusha tjera, detajet do t'jenë dakord në protokollin suplementar. Që kjo, nuk menej që ka di dikush me, që të pjesën protokollin suplementar, nuk menej që e kanë formulu këtu përmes shpifjeve. Qa po du me të pyt ty tash është? Nuk pekom shumë qarë, qa po du me thonë qarë. Kjo po du me thonë, po, pe që krejt qëto fusha regulon me një dokument tjetër që protokolli suplementar i kësaj marveshje. Që i bjen, janë një 10 par negociatat reja tash për ekonomi, për shkencë, për transport, për marrëdhënie gjyqësore, postat, se këto kitë janë tema negociatave, që i këna negociu që sa vjetë. Du me thonë, a mund me konë, a është e pranushme për neve, që është që kjo marveshje, që i parashe që kanë më bua dhe krejtë qëto marveshje tjera në të ardhme. Po, kjo është për sëritje viti 2013. A është ashtu? Do me thonë, po, nuk është... Në qësë verzion? Në këtë verzion, po, është merë në ju deklarat marveshjen e viti 2013, mrekulli, mirë po, dhe gjëmë, ne du të mësojmë nga përvoja, ne... Nuk guzojmë të silemi si kur dialogu ka filluar sot. E përmene statusin që ma ke bo like, që po të regoj. Ne, si zemi, dy kuptimësia konstruktive është të dobishme me nalë luftën. Po me ndërtu po aqet qëndrushme, du të me pas qartësi. Nuk mu, si të bëjsh presje për, nuk ka qartësi, nuk ka stabilitet, nuk ka qëndrushmëri. Kosova duhet të insistoj në një marveshje gjithë përfshirëse, të qartë, jo dy kuptimse, e cila përfshin të gjitha fushat, jo një nënshkrimin në një deklarate të vlerave dhe të parimeve, sepse atë tashmë e kemi bërë, por një marveshje konkrete, ku specifikohen relacionet fqinësore në mes Kosovës edhe Sërbisë, me njohjen reciproke, po e citoj këtu kryeministrin, jo në fund, po në qendër. Okej. Unë do kërë shumë interesant kur pe mbron, kur pe përkra, kur pe ofran ndim, edhe kur pe citan kryeministrin, pa ironi. Kryeministri po thëtë që këtë propozimi që e keni po ajo, që nëse këna po, është baze mirë për negocijën. Më thonë, s'po thëtë që është kreti pranushëm, a i ka thonë që i ka që dokumentë dhe që ka vretje, po që është baze mirë. A është baze mirë edhe për juve? Prap do të, me që kryeministri ka thonë, është sigurisht që është baze mirë për të ecur më tutje, nuk është e mjaftueshme, ne duhet të insistojmë që të ketë më shumë qartësi, por sinqeresht për hirë të procesit nuk dua të hy më tej në detaje. Unë shpresoj që kryeministri ta kuptoj që bashkëbiseduesi ato që tashmë herët është Brukseli edhe Washingtoni, jo Beogradi. Ne nuk guxojmë të biem në grockën e Vučićit. Vučići insiston me çdo kusht që të krijoj drama. Dhe këto e bën vazhdimisht. Të krijoj drama, të del të thot në akard, një drafti. Këtu krejt në Kosovë, për shambull, që? Për shambull, është kriju për shtypja që Serbia e ka refuzu. Jo, Serbia nuk e ka refuzu. Në njejtë si kur ne, Serbia ka dërzu komentet. Po da qi që ka thonë që është po pranushme, edhe Bislimi ka thonë që është dokument shumë a i ofert me propozimin sërb. Do më thonë, kuptane këtë farë loje, këtë farë. Njësë përkuptojmë kalëcëna. Nëjse, do më thonë, këto është kriju për shtypja që Kosova ka thonë po, e Serbia ka thonë jo. Jo, nuk është e vërtit. Si Kosova, si Serbia, kanë thonë, jemi në gjendje, diskutojmë dhe kanë dorëzu
komentet e tyre, ne nuk i kemi po komentet, që t'jemi e sinqert, po të dyja palët kanë dorzu komentet e tyre, mirë po, na këto pe kryojmë përshtypjen që do t'jemi matë matun, matë kujdeshëm, edhe të munduemi të mos e dëmtuajmë procesin, po të jemi sa më andihmu. Sigurisht, dhe tyra ju si gazetar është me bo pytje, me kërku transparencë, mirë po mos kërkoni transparencë nga opozita në këtë rast, se ne, si të them, në mirë besim e kemi po atë dokument, kërkoni transparencë nga qeveria, nëse ata e japin, atër është në rregull. Çka janë vijat e kuqe të PDK-s në këtë proces? Ju si parti opozitare, çka janë 2-3 vijat kuqe që ju thëni që to, na nuk bashkëpunojmë dhe bohëm totalisht destruktiv, në thojë, zakena me përdorë gjitha mjetët për me ndalu, se për shambull vetë vendosja i ka pasë. Po, vetë vendosja tash në pozitë, ka pasë shumë vijat kuqe dhe i ka është i shkel, jo ka një. Tash nga qeveria po i shkel. Ka bo një aksion zimbolik, i ka qitë dëqërshia, adin që është ajo... që i ka urinu, a i të ka thonë së po më hongë këtë gjërshia, ma se e na mas një kojë ka në hongë apërë, që kjo sështë, që kjo sështë, që kjo sështë. E jo, na, ne duhet që këpar është e rëndësishme, është që në një të mos cënuat rendi kushtetues, dhe kur po flasë për rendi kushtetues, nuk po flasë në nivel abstraksioni, po flasë të mos cënuat funksionaliteti i shtetit të Kosovës, dhe në këtë pikë kemi aleatë, nuk duan, si që thash, të ri përsëritën modelet problematike në rajon. Pra të ruhet kushtetueshmëria, të mos krijohet një status quo e re, sepse kjo është rreziku më i madh, që të krijohet një status quo e re, e cila në vend se që të ofroj më shumë përgjigje, hap më shumë pytje. Ne në fund këti procesi do të kemi më shumë përgjigje se sa pytje. Ashtë opcion me fut kësoj radhe në referendum marveshën e re me Serbinë. Për shambull, me thonë që po, na para se me ratifiku në kuvend, dojna mja në nështru referendumit popullor. Të vënojmë edhe në anë i standart 3 demokratik. Zvicra bën referendume për gjithë shka. Edhe për qokolatë. Për qokolatë, standart e qokolatës, për ezanin, për feregjën. Pse mos me bona për një qështje ka që etike, po më duke që kërkush s'peden sak që amenojnë qëtartë. Sondajet si janë tregu si ma e mirë, pëse nuk për shtyni si opozit me thonë adin qka bët qka dush e qesëm në referendum, që i kalon mirë, që s'kalon një abdërhe që shkojmë zjedhe. Referendumi ju e dini, rëndë që nuk është kategori kushtetuse në Kosovë, nuk kemi leqë për referendum në Republikën e Kosovës, kjo është e para dhe e dyta. S'na ndalën, kushtetuta në ndalën referendumin për mu bashku me shtetet tjera. Jo, po në përgjithësi, nuk kemi leqë për... E bojmë, me procedur, jo parlament, me procedur të përshpejtume. Ne kemi, asë temi, një demokraci përfaqësuese. Modeli që kemi si sistem është demokracia përfaqësuese. Mua dikush mi ka dhonë votat, për ta përfaqësuar, dhe ka mënyra e mënyra për të diskutuar, për të debatuar, unë e mbaj me enda të edhe... Po vështë referendumi nuk të me thonë që s'ka sështë sistemi përfaqësus. Jo, jo, unë nuk thash, aja është i drejt për drejt. Êshtë mjetë, mrena, demokracisë përfaqësuse. Nuk po thamë që a është mira keq, unë veç po të regoj që nuk kemi hapsi ligjore sot për të... Për keni nevoj për najhere, për shamull, që dashtet me ndru ligjin për zyrtarë publik, krejtë e votu. Nuk kemi bo referendum kure kemi njës luftën, për të marrë vendimet drejta, për të marrë vendimet drejta, ne do të kemi edhe guxim. Do të tregojmë edhe leadership. Detyra e një lideri, detyra e një lideri është që të pri, e jo të përcjellë. Dhe nëse ne e dim që një marveshje do të aqoj Kosovën jo një hap, po 5 hapa për para, dhe tyra ju në është që të dalim, të flasim e qytetarët dhe t'i bindim ata që është zgjedhja e duhur dhe t'i marim pas. Nuk po e përjashtoj referendumin, mirë po du me thonë që edhe pa referendum ka mundësi që t'i jemi të tregojmë edhe leadership, po edhe të të regojmi transparent dhe gjithë përfshirës. Zgjedhjet, në fund fare, janë referendumi maj mirë. Ka pas vretjet më ta,
Po, po, ka pas vritjet, pse çko dallimi? Ka pas vritjet më dha për shembull, edhe kanë thonë, jo, dialogu i keq. Kryeministri tha që atëherë ka fituar zgjedhjet pavarësisht dialogut me Serbinë. Kështu që ka mundësi për të folë, për diskutu, për debatu, për të sqaru, për të qenë gjithë përfshirës, edhe pa e përdorur instrumentin e referendumit, jo që për përjashtë të jonë, po thjesht sot nuk e kemi në dispozicion. Me që e ki përvojën në diplomatësi edhe në nivele shumë të nalta, që më konsideroj që përfaqësuesi i Kosovës në SBA dhe në OKB është sa ministri jashta, qështu ka dukë që kjo anulimi i vizitave të zyrtarve të VV-s nga SBA-ja? Po më intereson, që a lexon ti se ma herët ma të reke vrejtjen ka dalë the se sini tu i lexu mirë Besnik Bislimin edhe Daçiqin, në më thonë kur po refuzojnë e tjere. Po kjo është mesaj. Qëfar mesaj është? A është mesaj? A kjo është rasisht? Jo, së është rasisht. Gjërat të tila nuk ndodhin rasisht. Për më tepër që kishim deklarata edhe publike edhe nga vetë ambasada e shteteve të bashkuara të Amerikës, është mesaj, Kosova e ka një svit madhe, një problem të madhë, gjendja në verit vendit nuk është se po shkon duke u përmirësuar, për kundra se po shkon duke u përshkallëzuar, ne poam që dhe doganjerët kanë dhe ndorheqje, dhe në një situatë si kjo, ministrat duhet të merën me problemet e krijuara jo të përdorin udhëtimet në SBA si alibi për t'ju ikur përgjegjësive që i kanë. Pra, pak a shumë, që shpe kuptoj unë e vrejtja SBA është që nuk mundi me i përdor tash takimet në SBA me kalcu që everything is okay, se keni shumë probleme. Pikrisht, edhe nuk mundet... Por nuk është kështu që si jeni kalcu konstruktiv tash po ju ndëshkojnë. është një kështu një prirje, tek disa, jo tek të gjithë, që të tjerët të na izgjidhin problemet që i kryojmë na vetë. Jo. Taman si fmi. Nuk mund të kërkosh edhe mbështetje pa kushte, edhe përfshirje të drejt për drejt, edhe vetë të largohesh nga problemi të cilin e ke kryuar vetë. Shë që pun të shtëpis njëherë. Po, së pozoj, po, nuk kisha me, si të themi, të holu shumë. Është lajmi keqë, nuk është mirë kur ministra tonë në gjysë rrugës këthehen, po, shpresoj ta kenë kuptuar mësimin. Që ta është një pytje kështë të ketë, kur ka më bo mirë, du të na? Ron, unë mënoj që është mirë. Për një me? Ej. Që shbërë mirë? Jo, për... 500 milionë negative. Kur kena në mëjtë me jetu më panë që të qetë, pa pas 500 milionë, nuk shkarkohet rektori për parësue, nuk përjashtohet agencia pinkës, nuk t'japin dërheqje për listën verikë, në varsene këto drama që... Këto janë drama... Na jetojmë, qëto vetë të kena një dramë të madhe. Êshtë e vërtit që Kosova ka nevoj për normalitet. Mirë po, unë refuzoj të jenë pjesë e ati grupi të njerëzve që shohen vetëm ze. Jo, gjendja në Kosovë nuk është vetëm ze, nuk është asveç bardhe ze. Ka shumë gjyra, si gjithë shka në jetë që ka shumë gjyra, dhe ne nuk duhet harrojmë që para 23 vitesh këj vend ka qenë shkrumbehi, para 14 vitesh nuk kemi qenë shtetë fare, para 12-13 vitësh, bugjeti Kosovës ka qenë 600 milion euro. Sot, me gjithat, jemi shtetë, shumë gjëra janë krye, shumë procese kanë përfunduar, ka shumë sfida para nesh, po ne nuk mund të silemi, jo, ne nuk mund të presim, ne duhet të kërkojmë, mirë po nuk është racionale të presim që problemet e Kosovës të zgjidhen brenda vitit e brenda muajit. Ka shumë proceset që marrin më shumë ko, për një ko shumë gjatë këtu është fryr dhe është ushqyër një frym defetiste, nihiliste, toksike. Nga kosh? Pa do është
me kështu nuk gesh, po në mas të madhe nga eksponent vetë vendosjes, që ky vend është zjetar, këtu nuk jetuat, ky është keq, keq. Jo, nuk kukon. Edhe sot që ata janë në qeveri, nuk është. Do me thonë, unë Kosovën e du, pavarësisht kush është në qeveri, edhe unë jam në gjendje, me gjyku realisht, pavarësisht se ku jam e ullur, në këtë pjesë, apo në atë pjesë të tavolinës. Ama këna më rinë një pikë ku njëzit e generatës tonë dhe matrisën atë, të zdojnë me jetu këto. Kanë shku aqë largë, sa që padurimin ndaj klasës politike, e kanë shëndru në padurim dhe mohim dhe refuzim të Kosovës. Jo, mëre, po, në kozë vendin tonë du të me dasht, pavarësisht kush është, ti mundë shusë me dasht kryeministrin, po vendin du shme desht. Kështu që unë edu Kosovën, unë mendoj që Kosova ka shumë sfida, ka shumë probleme, po me gjithat, kur s'kisha me zgjedhë me jetu kërkun tjetër përveç se në Kosovë. Unë nuk kam biznisë e rënë, jetoj mirë, po jetoj me pagë, edhe të njëtat probleme i kam që shikam të shumica e bashkëmoshatarëve të mi, po Markezi ka thonë që atë dheu është, apo me thonë në mdheu tash, është, nuk është hapsirë geografikë, është gjendje shpirtnore. Kështu që na ndonjëherë po harrojmë kuptu që onë këtë rase ti majri, shumë majri se onë, po na kemi pas fatin historik me jetu në një kohë kur janë qaj epokat. Na e kena pa vendin tonë të lindë, shtetin të ndërtu, kjo është fati madhë historik për mu. E di që nuk është i mjaftushëm për motrën temë që është shumë e rejse onë. Ajo tash ka andra tjera. Po ane, letë punën ajo mi arrit ato që s'ko mujton. Po jo me heqdorë. Se me pas heqdorë une atëherë, si shdo është më këty në Kosovë kërë. Flora Qtaku, faleminderit për këtë bisedë. Une u knaqa dhe koha ka shku shumë shpejtë. Faleminderit, Ranë.